Festimi i fejezës apo i martesës zakonisht kurorzohet me një unoaz. Mirë po e keni ditë se mbajtja e unoazës në gishtin e 4 të dorës së majt daton që 1000 vjet më parë. Ajo është një praktikë që mendohet se rrjedh nga besimi, se një vend gjaku shkon nga ky gisht deri në zamër. Ajo quhet ndryshe vena amoris. Gjithsesi, arkeologët kanë zbuluar unaza ari që i përkasin epokës e Egjiptit të lashtë, por para mbretërimit të Ptolomejnjëve nuk ka pasur asnjë ceremoni zyrtare martese. Kontratat martesore praktikoheshin, por ato mbetën të kufizuara kryesisht ndërmjet familjeve. Fakt, grekët e lashtë shkëmbyen unazat si simbole të dashurisë, jo të martesës. Atëherë, kur filluan të përdoren unazat e fejesës? E atëherë, kur flitet për origjinën e unazave për fejesa, të gjitha rrugët të shojnë në Romë, të paktën kështu do të dukej. Unazat romake që bartin simbolin e dy duarve të shtrënguara kuptohen zakonisht si unaza fejese. Ky simbol i duarve të kapura me njëra tjetrën është një embleme për bashkët midis grekëve dhe romakëve, duke i dhënë një farë besimi faktit se midis tyre kishte një shkëmbim të ndërsjellët. Në përgjithësi, unazat ishin tepër të rëndësishme për kulturat e lashta. Ato tregonin pasurin dhe statusin dhe mbaheshin nga ata që kishin role të veçanta politike dhe përfaconin një rëndësi simbolike dhe fetare. Dëshmi të tjera nënvizojnë përdorimin e unazave në fejesat romake. Unaza do të ofrohej në një ngjarje të njohur si sponsalia, një marrëveshje jo formale për të martuar, normalisht midis dhëndrit dhe babait të nusës. Këto unaza fejese të njohura si anuli pronubi mund të kenë ndryshuar me kalimin e kohës nga unazat e thjeshta të hekurit të përshkruara nga plini në ato prej argjendi dhe ari. Rreth shekullit të tretë pas Krishtit ishte një praktikë e zakonshme, që fejesa të shoqëroheshin me këto materiale më të vlefshme. Megjithëse unazat e martesës ka të ngjarë të mos jenë përdorur në Romën e lashtë, praktika e ofrimit të tyre për të kremtuar fejesat mund të ketë frymëzuar përdorimin e tyre gjatë ceremonive të dasmës nga kisha e krishterë. Në mesjet, ato ishin shëndruar në një simbol të dashurisë dhe bashkimit të përhershëm, pra akti vendosjes së unazës të martesës ka një histori goxha të lashtë. Natyrisht, jo çdo pjesë e traditës është e lashtë. Unaza e fejesës e zbukuruar me diamante është krijuar si rezultati një marketingu dinak që i ka fillesat vetëm nga mesi i shekullit të 20.